Qeveria po vlerëson mundësitë që duke nisur nga janari i vitit të ardhshëm, qytetarët shqiptarë të kenë një çmim më të ulët të energjisë elektrike. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku bëri të ditur se kjo do të bëhet e mundur përmes optimizimit të proceseve teknike dhe financiare të kompanive shtetërore të energjisë. Siç e ka thënë dhe Kryeministri Rama, ne kemi marrë një porosi dhe prej kohësh punojmë me OSHE-n, me KESH edhe me OST-n për të vlerësuar një ulje të energjisë elektrike duke nisur nga 1 janari i vitit 2025. Jemi në punë sipër, në analizë sipër, por jemi të sigurt që do t'ja dalim që duke optimizuar proceset teknike edhe ato financiare të kompanive tona, ne të kemi mundësi që nga 1 janari t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar një çmim më të mirë për energjinë elektrike. Ministra Balluku vizitoi sot mjedisët e OSHE-s, ku janë vendosur punonjësit e call centerit që do të funksionojë 24 orë në 7 ditë të javës. Përmes call centerit, qytetarët mund të paraqesin ankesa, të raportojnë mbi problematika të caktuara apo të kërkojnë informacion mbi shërbime të ndryshme që kompania ofron. Inovacioni sjell transparencë. Tu kemi të bëjmë me abonentët, të cilët kanë shumë të drejtë që të kenë dyshimet e tyre mbi faturimin dhe mbi proceset teknologjike që ne kemi përndaj OSHE-s. Ndaj inovacioni, digitalizimi sjell transparencë të plotë dhe kjo është çka ne kërkojmë që të arrijmë në të ardhmen.